Mirëmbrëma zonja dhe zotrin, përshëndetje dhe mirë se keni ardhur dhe sonte mbrëma ashtu sikur se çdo të njëjtën, çdo të hënë rreth orës 21, ku shihemi dhe dëgjohemi së bashku në ciklin e emisioneve kilometri 28000. Ju kujtoj, ne dëgjohemi në radio në frekuencën e modeluar 96.7 MHz, shihemi në transmetimin analog në bandën UHF kanali 48, në platformën digjitale Digital dhe mos harroni të klikoni 24 orë në 24 në www.oraviznemesnews.com për të ndjekur të gjitha transmetimet tona live. Takohemi këtu me miq dhe me specialistë të fushave të ndryshme për të folur për çështje që na prekin në jetën tonë të përditshme edhe për të bërë atë që mundemi të flasim për përmirësimin e cilësisë së jetës së gjithë secilit prej nesh. Do të flasim sot në këtë fund shtatori, sigurisht të gjithë kemi të afërm fëmijë, motra, vëllezër, adoleshent në shtëpia tona dhe që ka një vështirësi në përballjen me ta, pak për ndryshimin midis brezave, pak për ndryshimin midis kohëve dhe për gjitha këto, është shumë kënaqësi që të kemi sot në studio Zojën Mimoza Keta, mjeke obstetër ginekologe në të djathtën time. Mirëmbrëma doktoresh. Faleminderit që jeni këtu. Faleminderit për ftesën. Në të majtën time kthehet pas disa herësh në këtë program zonja Ariana Muçaj, psikologe. Mirëmbrëma. Faleminderit që jeni këtu. Zoti Arjan Boci, specialisti drogave dhe substancave abuzive. Mirëmbrëma Arjan, përshëndetje. Takohemi bashkë pas një viti, kemi këtë një vit pa u takuar. Jonida Haxhiu, specialiste promocioni. Mirëmbrëma Jonida, faleminderit që je këtu. Faleminderit juve. Do ta nis nga zonja Ariana, duke qenë sepse të gjithë specialistët e tjerë i përkasin një fushë të caktuar dhe mbrojnë me fanatizëm atë që njohin më mirë, ju sigurisht jeni e predispozuar, po themi, ndaj të gjitha problemeve apo sjelljeve me risk ku një adoleshent ekspozohet më së shumti. Cilat janë disa prej tyre? Po, në ditët e sotme shoqëria jon ka evoluar, po themi, dhe problemet sa vijnë dhe shtohen. Nuk kemi më ato probleme që më përpara prindrit ankoheshin se fëmia flinte gjumë shumë ose për probleme që ndoshta sot nuk shqetësohet askush nga ta, por kemi probleme të cilat nuk dimë dhe vetë si të sillemi, çfarë të bëjmë me fëmijën, siç janë një nga pikat kyçe do të thosha, po e fillojmë me atë që quhet sot duampirja, e cila fillon që në moshë të vogël dhe bëhet një problem duke ecur dhe evoluar më tej me zhvillimin e fëmijës, duke kaluar te adoleshenca dhe pasaj tek mosha e rritur. Por mos harojmë që ne kemi filluar të flasim shumë për drogën, për alkoolin, pra janë disa probleme që shoqëria në ditët e sotme po përpiqet në një farë mënyre të bëjë një formë ndërgjegjësimi, një formë sensibilizimi për prindrit, për vetë adoleshentët, për vetë rinj, për të kuptuar pasojat që kanë. Por mos harojmë edhe sëmundjet seksualisht të transmetueshme, të cilat duhen konsideruar një nga problemet më të mëdha që kanë të rinj sot. Më duket mua apo në përgjithësi prindrit kur shkojmë po themi në takimet me prindër, me mësuesit e fëmijëve të tyre, përpara se të hapin regjistrat për notat, përpara se të bëjnë këtë, pyesin për sjelljen e fëmijëve të tyre. Pyesin a do viti kur sonte mbrëma ti bjerë derës dhe të ankohet për sjelljen e fëmijës tim në mjediset e përbashkëta apo kudo. Me këtë zdoa të them që rezultatet në shkollë janë bërë më të parëndësishme, jo, po. Jo, absolutisht jo. Do të tregoj një rast shkurtër, meqense më dha mundësia. Çoja timbir në shkollë dhe në oborin e shkollës shikoi policin. Më bëri çudi sepse mbahet si një shkollë mirë dhe pyeta çfarë ka ndodhur dhe pash që kishte ndodhur një zëng midis dy të rinjve për efekt të një vajze që ndodhej midis tyre. Mosha ishte vërtet një moshë e vogël, flasim për arsimin 9 vjeçar dhe dua të them që shqetësimi im i parë si prind vjen sa të sigurt janë fëmijët tanë nëpër shkolla. Dhe besoj kjo është për të gjithë prindrit. Pra çfarë sigurie më jep mua shkolla? Po kur flasim tek fenomene sociale, kjo është një përgjegjësi që nuk e ka vetëm shkolla. Është një përgjegjësi e cila bie në radhë të parë mbi familjen. Çfarë pune bën familja me fëmijën e tij? Sepse shpeshherë ne e kërkojmë këtë lloj përgjegjësie vetëm tek mësuesit, e kërkojmë te drejtoria e shkollës, por harrojmë në radhë të parë punën që prindi bën me fëmijën e vet. Pra çfarë i kërkojmë ne fëmijës? Çfarë informacioni i japim ne atij? Sa të ndërgjegjshëm jemi ne si prindër për informacionin që i japim fëmijës, sepse shpeshherë prindrit janë të paqartë në informacion në lidhje me këto fenomene sociale. Prindrit sot e kanë shumë të vështirë që të komunikojnë, për shembull flas për periudhën e adoleshencës, të komunikojnë për sëmundjet seksualisht të transmetueshme, si merren ato, pra çfarë janë pasojat dhe si duhet të mbrohen. Pavarësisht sepse ne kemi programe të cilat bëhen nëpër shkolla dhe pothuajse pjesa më e madhe e marrin informacionin nëpërmjet tyre.
por ka jam e bindur që kam mjaft prindër që nuk kanë ku ta gjejnë këtë lloj informacioni. Dhe është shumë e rëndësishme që prindit filloj të informohet, pra prindit të di si të sillet, sepse ne themi gjithmonë që adoleshenca është periudha më e vështirë, ku fëmia rebelohet, por mos harojmë që prindi ka qenë adoleshent e ka kaluar këtë periudhë. Në një kohë tjetër, pavarësisht çfarë kohe, ne duhet të dimë të sillemi me fëmijën, të dimë të kuptojmë veten ku jemi dhe sa të afër duhet jemi me fëmijën. Jonida, nuk ka informacion apo ne jemi neglizhent ndaj marrjes së informacionit? Ndoshta të dyja. Dhe përveç këtyre ka edhe shumë faktor të tjerë që ndikojnë. Ajo që do thosha unë është që problemi fillon ke familja e secilit. Për çdo prind, natyra kështu e ka bërë që fëmia e tij duket më i miri, më i mençur, më i zgjuar, më i bukur. Dhe shpeshherë prirë ndoshta ti shohë fëmijët e tyre larg problemeve. Si se tha njëra jo e imja këtë, asnjëherë se tha, ose mbase e mendon. Patjetër që po, patjetër që e thot me vete e thot fort. Dhe shpeshherë prindrit mendojnë duke menduar këtë gjë, shohin fëmijët e tyre larg problemeve, larg problemeve që në fakt ndoshta janë madhore, sikurse është droga apo sikurse janë shtatzanitë. Dhe duke e menduar kështu, ndoshta në një farë mënyre neglizhojnë dhënien e informacionit, neglizhojnë dhënien e informacionit të duhur ose dhënien e asaj çka do t'i mbante fëmijët e tyre larg këtyre problemeve. Dhe duke neglizhuar këtë gjë, ata në një farë mënyre bëjnë që ndoshta pa dashje, pa ndërgjegje, bëjnë që fëmijët e tyre të jenë pjesë e këtyre problemeve kaq të mëdha. Prindrit duhet ndërgjegjësohen që duke filluar nga familja që është baza për secilin, duhet ndërgjegjësohen që informacioni fillon aty. Sikurse e tha dhe kolegja, prindrit shqiptar mbase më shumë e kanë vështirë në çik të flasin me fëmijët për këto probleme të mëdha, ndoshta duke menduar kështu. Kanë vështirë të flasin me fëmijët për edukatën seksuale apo e kanë vështirë të flasin me fëmijët sepse ndoshta e mendojnë, sikurse thash dhe më përpara larg, çështjen e drogës. Por gjithsesi informacioni është baza, informacioni është barriera fillestare për kundrejt këtyre problemeve kaq të mëdha. Të ndërhyj, por them që ka një ndryshim së paku në kohët e sotme. Unë shoh në profesionin tim, shpeshherë vajzat e reja të shoqëruara me nënat drejtohen tek neve për problemet e tyre që kanë, qoftë për infeksionet, qoftë dhe për problemet e tjera që mund të kenë vajzat e tyre. Të gjitha problemet ginekologjike, shumë herë, vajzat shoqërohen me nënat. Por është një gjë tjetër. Është një lloj, në një studim të bërë nga Instituti i Shëndetit Publik edhe nga Katedra e Shëndetit Publik të Universitetit të Shkencave Mjekësore të Tiranës, me disë të tjerave, ishte me pyetësor anonim, shumë interesant, ishte për nxënësit e shkollave të mesme të Tiranës, janë marrë në studim rreth 660 nxënës, nga të cilët 61.5% qenë femra, pjesa tjetër ishin meshkuj. Midis të tjerave ishte një pyetje që u drejtoheshe edhe prindërve, sepse prindërit u intervistuan më vete. Edhe unë kam qenë pjesare në këtë grup dhe prandaj po e spjegoj me ullësi, 85% e prindërve, do me thënë, ishin pro zgjerimit të atyre kurikulave për edukatën seksuale në shkolla. Dhe 95% e arsimtarve ishin pro zgjerimit të këtyre kurikulave. Nërsa shumë interesant ishte qëndrimi i mësuesve. Në lidhje me qëndrimin e mësuesve, ne këshim vënd tre opcione. Janë me në frego, do me thënë, nuk pranojnë indiferent, kanë ju i frenojnë apo informojnë prindërit. Dhe rezultatet ishin shumë interesant. 71.1% ishin indiferent mësuesit, 21.2% ishin i frenonin, ndërsa pjesa tjetër njofton të prindrit. Ishin shumë interesant, po ta marrësh si të dhëna. Dhe kjo sigurisht, ndërsa në lidhje me nivelin ekonomik, kishte tjetër gjë. Sigurisht duke ja u lam pyetësorët dhe i tham që të pyesnin prindërit për nivelin ekonomik, se vetë fëmijët nuk mund të dinë të ardhurat e tyre. Me nivel ekonomik të lartë, të mesëm dhe të ulët, rreth 48.2% ishin të nxënës që kishin filluar raportet e para seksuale të familjeve me nivel të mesëm ekonomik. Gjë që tregon që ka të bëj, do nuk ka të bëj shumë, do me thënë,
pjesa e ekonomisë familjes, se sa pjesa e raporteve. Më fani, ju e nisët diskutimin tuaj me ka përmirësime, ka ndryshime, ka vajza që vinë me nënat e kshumë ratë. Po, në fakt, si mund të jetë turpshme, nëse mund ta quajmë kështu, jo, për të diskutuar për një gjë që ka lidhje vetëm me shëndetin. E vërtet, kjo është kështu si thua ti, por unë këtë krahasoj me para viteve 90. Eksperjenca ime e punës prej shumë vitesh më shtyn që të them, atëherë ne kishim një mortalitet, domethënë një vdekshmëri të mëmësore të grave në mosha shumë të reja nga abortet e provokuara, gjë e cila sot nuk ndeshet. Po sepse aborti ishte ndaluar, jo vetëm sepse ishte aborti ndaluar, po sot ka vajza që shoqërohen nga prindrit dhe ne nën moshën 16 vjeçare kërkojmë patjetër njëri nga prindrit që të firmosë kartela. Kërkojmë klinika shtetërore ose në private? Jas për klinika shtetërore, për private nuk mund të them dot Arjan, sepse unë nuk merrem me privatet, flas për atë që është ligji sot në shtet. Dhe kjo tregon. Është bërë më i sigurt, është normal që është bërë më i sigurt. Pikërisht. Kjo bën, po këtë po them pra, më përpara kjo së mundshmëri ishte shumë eritur dhe ato vinin fsheu razi, rasti pari punës time, unë kam qënë roje, sa fillova punën mjek e re, dhe bënja roje 24 orë në abortar, një vajzë e re, 17 vjeçare, vjen nga Durrësi me një abort të provokuar dhe vdiq, dhe prindrit e kërkonin në gjitha ndej, vajza kishte vdekur, ja të vjen në mgjez dhe thoshte ore, dodhet një njeri, ne nuk kishim arritur të merrnim dhe emrin vajzës, po plotësuam kartelën, basi ajo erdi po thuaj se e vdekur dhe nuk arinim t'i menim të dhënat e lanë në derë dhe ikën. Do ka rrisni se sa rastet të tila ka patur, nërsa sot nuk deshen më. Bile shumë mjek të rinjë, thonë ore si ka mundësi, ka pasur abortet provokuar, që keni bërë ju, të bëdhën i duket e çuditshme. Nërsa në lidhje me infekcionet seksualisht të transmetushme, vjen duke u rritur numri i infekcioneve seksualisht të transmetushme, sidomos në grup moshat 17 deri 30 vjeçare, që është mosh aktive riprodhuese. Që do t'i kushtojmë gjithashtu vëmendje në minutat e vazhdimit. Arjan, ajo që ti mbulon apo që ke shumë kohë në përvojën tënde që merresh është një gjë që nuk nis nga halli. Domethënë, në qoftë se drejt abortit po themi, shkon sepse shndrohet në hall pastaj. Përdorimi i drogave duket sikur nuk fillon edhe aq nga halli. Është psikologjia turmës apo nuk e di. Ose aborti nuk fillon nga halli, por që aborti kur flasim për abortin është momenti i fundit kur ti shkon mbasi sillja ka ndodhur. Pra është ajo filozofia shqiptare që ne shkojmë te mjeku mbasi smundja është prezant. Pra është edhe tek pjesa e drogës, por në pjesën e drogës ne jemi më sensibël. Për faktin sepse duke qenë ilegale është shoqëruar edhe me paragjykime, po është shoqëruar edhe me probleme të ndryshme ligjore dhe ekonomike. Nga ana tjetër është një fenomen i ri në Shqipëri. Në qoftë se siç u folën për infeksionet seksualisht transmetueshme, sjelljet antisociale të rinjve që nuk ndryshojnë nga brezin brez, tjetër kanë sot të rinj, tjetër kemi pasur brezion, tjetër brezi doktoreshës, përsëri për kulturat ku jetojmë quhet sjellje antisociale. Ndërsa droga është një fenomen që është shumë i paragjykuar, shumë i stigmatizuar, nga ana tjetër është me probleme të rënda sociale ekonomike, plus dhe me dëme të pariparueshme shëndetësore. Mosha e fillimit të drogës sa ka ardhur dhe duke ulur, dhe këtu ka strategji nga më të ndryshmet. E para njëri mjedisi social në Shqipëri, apo presioni shoqëror, nuk stimulon një shoqëri të shëndetshme për sa i përket aspektit të drogave. Pra, të rinjt apo adoleshentët, apo dhe fëmijët e shkollave nëntëvjeçare, janë jashtëzakonisht ekspozuar jo vetëm ndaj drogave të ashtuquajtura ilegale, drogat e forta, siç është heroina apo kokaina, apo dhe droge letë, që siç është marijuana, apo dhe ndaj substancave abuzuese legale, siç është duhani, alkoli, apo kafeja. Për shembull, me ligj, edhe në ligjin e shëndetit publik në Shqipëri, nuk lejohet që ti të pish duhan në shkollë, nuk lejohet që në mjediset sociale që ka shkolla apo shërbimet këto institucionet e ndryshme shtetërore të shitet duhan apo të përdoret alkol, kur fakti ne në bën që ti jemi të gjithë realist dhe prezent që shkollat janë të rrethuara nga një mori klubesh, lojra shfati, cigare shitës apo pije shitës ambulant nga më të ndryshëm, përfshirë dhe institucionet shtetërore të cilat përreth janë të rrethuara nga shërbimet të tilla sociale, qoftë brenda institucionit ku përdoret dhe shitet substancat abuzive ligjore. Për sa i përket drogës, është një fenomen që edhe shoqëria jonë, shoqëria shqiptare, ashtu siç është shoqëri tjetër në vend të botës, nuk do ishte përjashtim dhe nuk mund të shpëtonte këtij fenomeni.
Për fat të keq në vendet me tranzicion të gjatë apo vende që lëngojnë nga tranzicioni, që siç është edhe Shqipëria, këto fenomene gjejnë në rrugë vend për të qenë shumë pjellore. Detyrimisht, nëse ne marrim statistikat, nëse deri në 93-94 ne kishim disa element të cilët përdorin drogë dhe kryesisht ishin emigrantët që ktheheshin, emigrantët e parë që ktheheshin dhe quanin si një trofe, si një sjellje të mirë të marr jashtë, që numëroheshin kryesisht shifrave të policisë, diku 2000-3000 veta dhe këta ishin kryesisht përdorues të petidinës, petidina që është një opiat që gjendet në spital, atëherë vidhej nëpër spitale, po edhe sot mund të gjendet. Sot të dhënat e fundit të Qendrës Evropiane për monitorimin e drogave tregojnë që në Shqipëri ka mbi 60,000 përdorues problematik të drogës. Nuk flasim për një përdorues rastësor apo eksperimental, që përdori një herë dhe pastaj nuk e flasim për përdorues problematik, nga të cilët 8-10,000 janë përdorues intravenoz të drogave, përdorues kronik apo përdorues veteran. Nëse pastaj do të hym sjellje me risk që përbën ky komunitet, atëherë janë 10 fishe në krahasim me grupet që ne folëm apo me sjelljet që ne përmendëm më parë. Pra, duhet të jemi realist që pavarësisht strategjive të shumta që janë ndjekur dhe në Shqipëri, po dhe në çdo vend të botës, duke filluar që nga toleranca zero apo krijimi i grupeve task force apo gjendje emergjente për çrënjosen e drogës, kuadra ka treguar që këto filozofi kanë dështuar dhe janë shoqëruar me kosto të mëdha, me humbje të mëdha njerëzore, por me të gjitha me humbje të mëdha ekonomike. Përfundimi, numri i përdorësve të drogës në çdo vend të botës sa ka ardhur duke u rritur. Atëherë çka ndodh? Bota ka kthyer syt ndaj specialistëve të shëndetit publik, sepse u pa që me forma policore, me forma ushtarake, ky model, pra modeli i tolerancës zero i lançuar fillimisht në fillimet e hershme të viteve 70 nga presidenti amerikan Nixon, tregoi që janë harxuar miliarda dollar jetë të humbura, krime rjetësh të bandave kriminale dhe numër të përdorësve në rritje dhe tendencë në rënje për moshën. Atëherë është futur strategjia e shëndetit publik, që është strategjia e zvoglimit të dëmit, që do të thotë në aspektin social shëndetësor, droga pranohet si një fenomen që është në shoqëri. Pra, është utopi të thuash që nuk ka drogë. Pra, çdo njeri kërkon një substancë stimuluese për organizmin e tij. Pra, drogat apo stimulimet me substanca ndryshme kanë lindur me njerëzimin, do jetojnë me njerëzimin dhe do vazhdojnë. Gjithë problemi jonë si edukator të shëndetit publik është që të reduktojmë dëmet, pra të zvoglojmë dëmet që vinë si rezultat i përdorimit të këtyre fenomeneve. Pra, ti sot merë një përdorus droge, i cili po të themë unë ka 5 vjetë që është përdorus kronik droge, i ka provuar me radhë qendrat e rehabilitimit, është burgosur edhe 10 herë dhe përsërisht përdorus droge. Dhe çfarë ndodh? Ti e kap një sasi të caktuar droge që ai e ka për përdorim personal dhe e çon në burg. Çfarë ndodh në këtë rast? Ai nuk shërohet. Nuk rehabilitohet. Pret sa dalin. Kostot financiare. Domethënë ti ke një person me precedent penal që nuk ka për të hequr gjithë jetën, një person që i shkatërrohet familja, por mbi të gjitha ke një kosto ekonomike. Me sa di unë, mos jam i gabuar, kosto e mbajtjes së një personi vetëm hotelerie në burgje është rreth 1000 euro. 1000 euro apo 1 milion lek, po është mbi 1 milion lek në muaj. Dhe çfarë ndodh? Këtë person ti e dënon në bazë të kodit penal, po them 3 vjet. Ku ky është një person që ka nevojë për të paraqitur në institucione shëndetësore. Për mjeke, për gardian. Ashtu. Ti e çon atje. Pra, shoqërohet këtë dhe me sa di unë, në sistemin e burgjeve sot në Shqipëri janë të dënuar rreth 175 persona, të cilët janë përdorues droge, po janë dënuar për përmbajtje droge në bazë të kodit penal 283.b. Të gjitha persona janë persona që kanë nevojë për qendra rehabilitimi. Por nga ana tjetër, nëse ne dhe këta persona kur dalin nga burgu, gjasat janë që shumica e tyre të rikthehen përsëri përdorimit, sepse është filozofia e ndryshimit të sjelljes, pjesët e trajtimit. Nëse marrim kostot që ka harxuar shteti që për kapjen e tyre, dhe deri në mbajtje në burg bëhet fjalë për miliona dollar. Sikur 10% e këtyre parave të shpenzuara për sistemin e drejtësisë, mund të fitosh kohë. Është dros po, jo kida mund ta shtosh. Nëse do ta lidhnim përdorimin e drogës me moshën e adoleshencës, ekziston një lidhje shumë e fortë mes të dyjave, pikërisht për shkak të presionit social që në adoleshencë është një element shumë i rëndësishëm zhvillimi. Profesoresha mund të na shpjegoj më shumë. Presioni social bën që adoleshentët të jenë më të prekshëm, më të ndikueshëm nga rrethi dhe pikërisht në këtë moment fitojnë ato elementë që janë më jo sociale, që shfaqin ato sjellje që bien më shumë në sy, ku përdorimi i substancave është një nga ato sjellje. Dhe shpesh herë dhe për këtë arsye dhe përdorimi i drogës ose i substancave të tjera abuzive, sikurse është edhe drogë, sikurse janë drogat legale, alkooli apo duhani, shpesh herë ndodh pikërisht në adoleshencë, pikërisht për shkak të këtij presioni social që është më i fortë se kur në jetën
përgjithsisht është më i fortë se në çdo moshë tjetër. Këtë droga, më falë, duhet të, se ne gabimisht e trajtojmë si një ves. Do të thonë, si thetim fillim, aborti është nga halli, droga nën kuptove që është nga qefi. Faktikisht ne duhet njohim modelin biopsikosocial. Janë shumë faktor që e bëjnë që një person... Më vonë, pa të nevojë për mjeki i smur pastaj. Që ka, që ky person fillon drogën. Askush nuk lind i varur nga droga. As por ama nga ana tjetër, askush nuk lind hipertensiv. Pra, në si rezultati sjelljes së tij që ka në jetë, apo një person që është i prirur ndaj diabetit, si shkak i sjelljes që ka në jetë, ky person pëson hyn në pjesën atyre grupin në smurve kronik, po që marrin vëmendjen nga shteti. Po të them unë, një smur që është me ciroz hepatike, alkolike. Shteti paguan miliona lek për kurimin e tij. Ciroza aktive ka ardhur kryesisht nga përdorimi i alkoolit. Por çash, alkooli është një drogë. Po në këtë rast diferenca me atë që përdoror heroinë se alkooli është legal dhe shteti është i detyruar që këtij personi të smurë se rezultati i përdorimit të alkoolit ta trajtojë deri më një, në rastin e një personi që është i varur nga heroina, për faktin që është ilegale heroina, ky person del edhe ngel rrugëve apo humbet dhe jetën rrugëve si rezultati i overdozës, që çfarë është overdoza? Mungesa e vëmendjes mjekësore dhe mungesa e informacionit që ky person ka. Pra janë dy faktorë madhor. Nëse ne si shoqëri nuk njohim modelin biopsikosocial, pra që ka shumë faktor që një person, qoftë predispozicioni gjenetik, qoftë mjedisi shoqëror, qoftë presioni shoqëror, qoftë mënyra eksperimentale, qoftë ideja për të provuar si një diçka të re, qoftë edhe në mënyrë rastësore apo të pavullnetshme, me përdorimin e rregullt, ky person bëhet një përdorues kronik, një përdorues kronik. Atëherë çfarë ndodh? Ky person ka nevojë për burgim apo për trajtim psikosocial dhe shëndetësor. Mund të thotë diçka? Më falni Nida, do duhet ta mbaroj zysha çka kishte ndërmend thoshte për ta mbyllur për publicitet, se do të ja pres fjalën asnjërit, e kam. Do të shtoje diçka, ajo që u tha pak më përpara ishte shumë e saktë që pjesa më e madhe atyre që e filluan në fillim ishin vërtet emigrantët, por kur flasim për pjesën e adoleshencës, duhet të kuptojmë që çdo gjë që e nisin në formën e një mode, asaj që ne i themi trendi për diçka të re. Dhe faktikisht edhe pjesa e drogës ka filluar dhe ka hyrë me këtë lloj trendi. Mirë po që po bëhemi të gjithë koshend se sa më shumë po përpiqemi që ta ndalojmë dhe t'i themi stop drogës, po shikojmë që vërtet numri i përdoruesve është gjithmonë në rritje, është shumë i madh. Unë këtë kisha parasysh kur thash jo hall në fakt, se më kesh kuptojnë çigarjani mua. Yeah, jemi tash kemi pakohet edhe për publikum, ju. Jo, disa them, domethënë mbështuar atë që po thoshte Ariani. Në fakt nuk është se shteti nuk ofron trajtim për përdoruesit e drogave të rënda, sikurse është gjithavarësi, domethënë përfshirë dhe heroinën apo kokainën. Ajo që i pengon ndoshta njerëzit, ato persona që janë të varur nga këto droga, shkojnë të kërkojnë trajtim, është pikërisht stigma dhe diskriminimi që ekziston ka shi këtyre për ta përdorimi ilegal. Sepse aktualisht në qendrën spitalore universitare ka një klinik, domethënë është një pavion që trajton, është klinika e toksikologjisë dhe adiktologjisë që merret posaçërisht me trajtimin e personave që kanë varësi nga droga. Po 60,000? Po gjithsesi, ajo që sikur se cili prej tyre të kishte vullnetin e mirë për të shkuar. Dihet botërisht që numri i personave që kërkojnë trajtim është shumë më i vogël se atyre që vërtet kanë probleme. Pra ka shumë më tepër për përdorues se sa ata që kërkojnë trajtim. Dhe është pikërisht për shkak të stigmës dhe diskriminimit. Shpeshherë këto persona kanë frikë shkojnë të identifikohen si përdorues droge, si persona që kanë varësi nga droga, sepse pasojat sociale janë shumë të mëdha për një person që kërkon varësi dhe që shtrohet në spital sepse ka varësi nga një ka një problem të tillë, pra ka varësi nga droga. Kjo i bën dhe që të shpeshherë të struken dhe shpeshherë kjo i bën që dhe të quhen si popullata të fshehura përdoruesit e drogës, frika për të shkuar për të marrë trajtim për shkak të diskriminimit që ekziston. Po, nga ana tjetër Jonida, duhet të jemi realist që shërbimet në Shqipëri janë të defragmentuara, pra të shkëputura. Ne sot kemi qendrën e toksikologjisë dhe duhet përshëndetur profesor Zëniu me ekipin e tij që po bëjnë vërtet një punë madhore të përballosh fluksin e 60,000 personave plus më shumë të tjerë që janë një popullatë fshet, por nga ana tjetër ai nuk ka nevojë vetëm për trajtim mjekësor, ka nevojë për qendra riabilitimi dhe shërbime psikosociale, të cilat janë të limituara në numra, vetëm nga një kemi dhe janë në Tiranë. Dhe pjesa më e madhe janë me staf të paspecializuar. Mos harojmë se ne i sulemi heroinës dhe kokainës. Problemi më i madh që po ndodh në Shqipëri, po sidomos në botë janë ato që quhen legal highs, pra drogat ligjore, pra barnat ligjore, të cilat të kombinuara japin atë gjendje psikotike dhe efekti të cilave nuk dihet.
Ky është problemi më i madh, sepse ne po sulemi marijuana. Marijuana shumë shpejt do legalizohet, siç po ndodh në shumë vende të botës, dhe do bëhet një drogë, një substancë abuzive ligjore, siç është duhani. Çfarë do ndodhi? Gjithë ky masiv eurazi përdoret sot. Ato thosha, gjithë ky masiv njerëzish që përdorin, çfarë do nuk do të kemi më të cepave. Nuk do të po në kancelar në King Gallery. Por problemi është i tillë që gjithë ky masiv të rinj që përdorin, që ndofta të nxitur dhe nga kurioziteti, tashmë do jep një grup vizibël, lehtësisht i arritshëm nga punojësit social shëndetësor, çmimi do të bjerë, se nuk do blej atë që s'kan 5000 lekë, por do blej 1500 lekë paketën dhe informacioni dhe lejushmëria në media do bëj që ky nga një problem trendi që u përmend që X aktor apo X përdor marijuan, do të jetë një çështje normale. Do të ndalemi për një hapësirë të shkurtër publicitare, do të rikthehemi përsëri në studio. Për gjithë ato që po flasim, cilat janë dëmet që pësohen, po themi cilat janë dëmet e marrëdhënies seksuale në moshë të hershme, cilat janë pasojat e infeksioneve, cilat janë pasojat e stigmës, cilat janë pasojat e ruajtjes së konfidencialitetit të një vajze që i drejtohet klinikave për abort dhe po kështu edhe përdoruesit e drogës. Kthehemi pas pak. Ne sugjerojmë, edhe këtu, Mati, në këtë panel miq dhe të ftuarish, ne sugjerojmë, ju kujtoj të gjithëve, ne jemi në kilometrin 28.000 ora news, siç do të hënë ora 21, po flasim për ekspozimin e të rinjve ndaj sjelljeve me risk, edhe në këto 30 minuta të dyta, flasim për pasojat, do me thënë, edhe atere kur mund të mendojmë që jemi shëruar ose jemi mbajtur nën kontrola, ka pasoja sociale sjellja me risk në të cilës ne jemi ekspozuar, edhe nëse do kishte shërim. Atere, unë e thash dhe një herë, dalja e ligjit mbi lirinë e abortave sigurisht ka bërë që të ulet mortaliteti dhe morboziteti, përgjithsisht i grave në moshë aktive riprodhuese apo dhe moshës adoleshencës. Megjithatë, po sa ndikon aftësitë riprodhuese të mëvonshme, doktor Esha? Atëre, në pasojat e vonshme të një aborti apo të një infeksioni seksualisht të transmetueshëm, bën pjesë edhe infertiliteti, domethënë pamundësia për të riprodhuar veten. Dhe sigurisht në këto moshat adoleshencës një raport seksual i pambrojtur mund të shpjerë konkretisht në një infekcion që transmetohet seksualisht, por mund të çojë edhe në një shtatzanit pa dëshëruar. Infekcionet që transmetohen seksualisht, por që janë të kurushme, sot kanë ardhur duke u shtuar si numër. Dhe normalisht Organizata Botërore e Shëndetësisë jep disa të dhëna në lidhje me infekcione seksualisht të transmetueshme të kurushme për grup moshat 17-35 vjeçar, që janë pikërisht, është pikërisht dhe ky kontingent që neve ndoshta diskutojmë. Dhe në vitin 1999, 333.000 raste të reja në botë, milion raste të reja në botë numëroheshin me infekcione seksualisht të transmetueshme. E kjo sigurisht të bën të mendosh që ka ardhur duke u rritur ky numër. Ndërsa e njëjta gjë mund të thuhet edhe për Shqipërinë, ku numri edhe pikërisht i këtyre infeksioneve seksualisht të transmetueshme që kanë mundësi të kurohen, vetëm një drejtim tek mjeku ginekolog dhe një vizitë ginekologjike, një analizë thjesht e sekresioneve vaginale bën që ti të marrësh trajtimin e nevojshëm dhe të shpëtosh, por që ka raste të cilat vërtet edhe nuk drejtohen tek ne. Unë do të tregoj konkretisht një rast, një vajzë re, e cila kishte një vit që kryente raporte seksuale me një partner emigrant, është kjo që neve thamë që dhe emigracioni ka pjesën e vet, e cila drejtohet dhe kërkon, thotë partneri im, më duket thotë ka dalë me sifilis. Dua patjetër thotë të bëj dhe unë testin e sifilisit. Dhe normalisht ai që diagnostikuar shumë vonë, pasi një mjek dermatolog e trajtonte duke menduar që ato shenjat në lëkurë, erupcionet në lëkurë qenë problematike vetëm në lidhje me një dermatit, më vonë, si duket ishte shkuar mendja që nuk po përmirësoj dhe kishte bërë testin e sifilisit e bëri dhe ajo dhe sigurisht doli. Deri në vitin 1995 ne nuk kemi patur asnjë smur me sifilis. Rasti i parë me sifilis është paraqitur në vitin 1995. Pastaj në vitin 1999 u paraqitën edhe 30 raste të tjera, ndërsa në vitin 2014. Pra filloi shtesa e kësaj, është ajo që po bisedonim në pushim në pauzë me doktor Arianin, që cikli që ka nisur qoftë për infekcionet seksualisht të transmetueshme, qoftë dhe për HIV, AIDS-in, sigurisht do të bëhet edhe në Shqipëri. Do të vi një moment, por ja do t'jen ato grupe vulnerabël që do t'kapen, si që janë grupet e drogës, apo të burgosëve, apo edhe pjesa. Në më dhe në shkifas në të cilën duhet të pajtojme, Arian, apo jo? Do t'kallon, do duhet të bashketojme këtë.
Unë e përmenda edhe më parë që Shqipëria nuk është një përjashtim nga vendet e tjera, sepse është kemi epidemi, kemi edhe pandemi, pra për sëmundje të ndryshme. Dhe kur kemi pandemi, do të thotë është një epidemi globale. Dhe Shqipëria nuk mund përjashtohet, sidomos me lëvizjen e lirë, me fluksin e hyrjeve, emigracionin, përmendi doktoresha, udhëtimet e ndryshme. Në Shqipëri ne jemi një vend për sa i përket HIV-it, një vend me prevalencë të ulët. Numërohen aktualisht në Mosgaboj rreth 650 raste me HIV, sipas Institutit të Shëndetit Publik. Është e vërtet që tha doktoresh Moza që sifilizi ishte zhdukur në Shqipëri, fal masave parandaluese sanitare dhe rasti i parë u quajt si çudi se kishte s'po bëhej më në libra sifilizi. Bilese në tekstet e mjekësisë shumë mjek të rinj, shumë mjek të rinj nuk e njohin sot. Shumë mjek të rinj nuk e njohin sot. Nuk e njohin. Ne themi që del një puçër e fortë kështu dhe më thon mua si dhe si çfarë është mjek që marrin specialitetin e obstetrikë. Po këto janë infeksione të cilat nëse ti do shikosh me vëmendje rrugët e transmetimit apo të marrësh këto infeksioneve, do shkojnë paralelisht infeksionet e tjera seksualisht të transmetueshme, shkojnë me HIV-in apo me hepatitet e ndryshme. Më falarian edhe kjo pjesa tjetër e këtyre që tha tjube të smurve me HIV. Në pyetësorët e bërë të ndryshëm, po prapë të dhënat unë i kam marrë nga Institutit Shëndetit Publik, rreth 85% e këtyre smurve i kanë marrë nga raportet seksuale të pambrojtura. Në Shqipëri dominon rruga seksuale. Dominon rruga seksuale. Shumë pak i kanë marrë me nëpërmjet hemotransfuzionit, ndërsa pothuajse 0.1% ishte me transmetim vertikal që nga nëna tek fëmijë. Ajo faktikisht te ne zotron rruga heteroseksuale. Prevalon rruga seksuale. Heteroseksuale, pra marrëdhëniet mashkull-femër, po midis këtyre ka një 10% në komunitetin që kryen meshkujt që kryen seks me meshkujt. Për fat të keq ne vazhdoi të kemi raste me HIV nga nëna tek fëmia, pra nëpërmjet transmetimit vertikal. Çdo vit rreth 4-5 raste ku bota këto raste i ka eliminuar në zero, Ajo që unë do të quaja vërtet fat i mirë, por edhe do të duhet të falenderoja kolegët e mi që bëjnë një punë paranaluese, është që kemi një prevalencë shumë të ulët të infeksionit HIV tek përdorësit e drogave intravenoze. Nëse ne e krahasojmë me vendet e tjera, ish socialista apo që kanë pasur të njëjtin statusin neve. Në gjithë botën kjo quhet grupi më në rizik, grupi më në rizik. Për shembull, në Ukrainë nuk është. Në Ukrainë kemi rreth 20.000 raste të reja çdo vit të infektuar me HIV si rezultati i përdorësve intravenoz, sepse me një shiring ata e ndajnë, është janë ndjenjë vllazërisë apo shkëmbejnë mjetet e injektimit dhe rruga një sasi e mjaftueshme shumë e vogël gjaku bën që ti infeksioni të transmetohet. Apo vendet të tjera, qoftë edhe Greqia, që ka një numër më të lartë. Ne vazhdojmë të mbetemi vetëm me prevalencë ulët, por me të gjitha mundësitë për shpërthime në të ardhmen. Diskutuam dhe në pushim që çdo infeksion do bëj ciklin e replikimit. Pra, edhe kjo popullat në Shqipëri, nëse ne qëndrojmë të heshtur, nuk financojmë programet parandaluese, nuk bëjmë një punë masive në media, siç po bëni ju, apo nëse të gjithë pjesëtarët që kanë një rol edukues në publik, përfshirësit e shkollave, çdo lloj grup moshe, nëse nuk bëjnë detyrën e vet, atëherë ne do kemi dy shpërthime masive në Shqipëri të HIV-it. Njëra që mund të jetë midis përdorësve intravenoz të drogës, dhe kjo shifër që ne kemi 600 që nga 93 që e këtej mund të përmbyset brenda ditës, të vej 1000 edhe në popullatën e burgosur, për shkak të sjelljeve me risk që ndodhin në burgje. Duam apo nuk duam ne në burgje ndodhin sjellje me risk, jo në Shqipëri, në çdo vend të botës. Edhe projekte të ndryshme në gjithë botën ndërmerren. Ne punojmë praktikisht, punojmë në burgje dhe ne po ngrem qendrën e testimit dhe këshillimit vullnetar për HIV në burgje aktualisht dhe nuk e shmang dot sjelljen me risk. Kush janë sjellët me risk në burgje? Ne gjithë bëjmë dhe në maternitet për gratë shtatzana, marrëdhënie seksuale të pambrojtura. Kjo që është problemi që neve thamë, që ne sugjerojmë që ato të binden për ta bërë testin për HIV. Ju lutem keni respekt për fjalën e njëri tjetrit, mos ndërprisni njëri tjetrin. Arjan, përfundoj mendimin. Jo, ideja është kjo që pra ti të dalim vetë temë emisionit, sjellët me rrezik nuk i përjashton dot asnjëherë. Ato mund të kamuflohen, mund të marrin forma të ndryshme, pavarësisht vendit të izolimit apo vendit ku ndodhen, jemi qenie njerëzore, të cilët do përfshihemi në sjellje që deri diku janë fiziologjike, përfshir edhe marrëdhënien seksuale në burg. Personi që është i burgosur është një qenie humane që ka nevojë, por edhe përdorimin e drogave apo përdorimin e alkooleve në influencën e këtyre mund të ndodhin sjellje të rrezikshme. Pra, është një grup strukture që në Shqipëri
Studimet e ndryshme thonë që dy shpërthimet masive që mund të ndodhin për HIV-in në Shqipëri janë tek përdorusit e drogave dhe të burgosit. Kemi hepatitin C që në Shqipëri po na bën namin dhe askush nuk e ngrën më zërin. Hepatiti C është një vjen kryesisht rezultati shkëmbimit të mjeteve të injektimit. Qofse para 4-5 vjetësh e kishim 5, 6 deri 7%, sot tek përdorusit intravenoz të drogave ka vajtur mbi 40%. Kosto e trajtimit të një personi me hepatit C është 1000 euro në muaj interferoni. Imagjinoni çfarë dëmi ekonomik përveç dëmit shëndetësor i shkaktohet shoqërisë në rast mos ndërhyrje për parandalimin e hershëm. Zosharjana, e kaluara izoluar e një vendi si Shqipëria, a e bën pak, nuk po themi të pamundur se s'dua të përdor këto terma, po a e bën pak të vështirë pranimin e gjithë kësaj që ne po themi tani, që cikli do bëjt vetën, që duhet të mësohemi me këtë, por që duhet parandalojmë, a duket sikur pra të pamësuar një traditë të pamësuar me fenomene të tilla për shkak të izolimit që ka kaluar vendin, e ndoshta ka të vështirë edhe për prindit, edhe për mësuesët, edhe për kudo, edhe për edukatorët në përgjithësi. Në fakt, ne vim nga një kulturë ku familja Bërtham ka pas bërë një punë shumë të madhe, brënda për brënda, asaj që ne e quanim bitë e saj, pra prindi me fëmijën. Mirë po, kur flasim për këto problemet, të cilat më përpara nuk kanë ekzistuar, dhe sidomos për sëmundje seksualisht të transmetueshme, që ne deri dje prindritan as nuk i kanë ditur se çfarë kanë qënë, sot faktike, flas të gjithë familjarët, trëmben kur mendojnë fëmijën e vetë, në një moshë të caktuar i cili do të ketë përbri një shok që mund të drogohet, mund të dëgjoj për dikë i cili mund të jetë me sëmundjen e HIV-it, pra, por faktike duhet të jemi koshent për diçka, sepse ne themi tranzicion, periudhë tranzicioni. Tranzicioni është thjesht në mendjen tonë. Nuk ka tranzicion kaq të gjatë i cili mos ketë kaluar brenda një periudhe 7 vjeçare. Por ne duke pasur frikë nga këto fenomene, që nga krizat e martesës. Po patjetër. Ne duke pasur frikë nga këto fenomene sociale, ne çdo gjë ja hedhim tranzicionit që kalojmë, shkëputjes që kemi nga një sistem në një sistem tjetër, dhe duke qenë se që sistemi ka sjell disa problematika, ne përpiqemi që këtë pjesë ta ezaurojmë te ajo që ne i themi tranzicion. Por faktike familja sot nuk them vetëm një prind ose dy, në përgjithësi të gjithë prindrit janë të trembur. Mendojnë fëmijën e tyre çfarë është duke bërë në shkollë. Çfarë shoqërie ka? Me kë rri? Ku është? Çfarë bën në momente të caktuara? Nëse është vërtet atje ku ai ka informuar prindin që ndodhet apo jo? Pra, janë shumë gjëra që prindi është në më dyshje ose në gjendje dyshimi për të kuptuar vërtet çfarë bën fëmija i tij. Dhe pjesa më e madhe e prindërve përpiqen ta zënë me aktivitet gjithë ditën e fëmijës. Çfarë bëjnë? Kurse të ndryshme, aktivitete sportive. Pra, flas për ato prindër që kanë mundësi ta ndjekin fëmijën, por jo të gjithë prindrit e kanë atë mundësi. Pjesa më e madhe bëjnë nga dy punëra dhe i bie pak orë në ditë të merret me fëmijën e vet. Pra, i pothuajse vetëm në një periudhë të shkurtër kohore arrin të komunikojë, ta pyesë çfarë ka bërë gjatë ditës dhe a është i saktë informacioni që merr në fund fare? Dhe kjo vjen për efekt të vetë problematikës që ka shoqëria sot. Dinamikës që ka jeta. Detyrimisht jemi të prirur për të hecur dhe për të zhvilluar. Mirë po, ky zhvillim ka sjell në vetvete atë që ne e quajmë patjetër. Jonida, kanë gjeografi problemet sociale? Në kuptimin, ne shpeshherë ndajmë gjërat në zona urbane, në zona rurale, në periferi, në qendër, që aty ku nis, pastaj aty ku merret informacion, a ka dallime, a ka gjeografi? Patjetër. Të gjitha problemet për të cilat ne po flasim. Patjetër që po. Këto probleme që ne po flasim në pjesën më të madhe kanë, domethënë kanë një shtrirje shumë më tepër në zonat urbane sesa në ato rurale. Kanë një shtrirje sepse në zonat urbane themi grumbullimet adoleshentëve ose ato grumbullime që bëjnë edhe që rrisin rrezikun për të përfshirë në këto sjellje janë më të shumta, nëse do t'i referohemi zonave rurale. Ska pap këtu ka. Ska pap, ska jetnate. Ska adoleshenti shkon nga shkolla dhe shkon në shtëpi dhe është e përcaktuar rruga që do bëjnë, ndërsa në qytet ka shumë më tepër variacion dhe kjo gjë i bën shumë më të predispozuar adoleshentët që janë në zonat urbane për të qenë pjesë e këtyre problemeve. Unë do doja të kthehesha edhe një herë tek ajo që ju that më përpara lidhur me pasojat e këtyre sjelljeve. Varësia përgjithsisht fillon sidomos në adoleshencë, fillon si një eksperimentim. Po e pinë gjithë shokët, po të imosin gjithë shokët, hashash, hajde ta provojmë gjithë, pse jo ti, provoj edhe ti, ja gjithë të bërë. Ti e qërë mami, ti e gocë mami, varianti. Dhe fillon shpesh herë si një eksperimentim, si një loj.
por jo gjithmonë ngelet eksperimentim dhe jo vonë shfaqet ajo që quhet varësi dhe është parë që varësit janë të lidhura me njëra tjetër. Një person që ka varësi nga marijuana ka shumë më tepër të ngjarë që të krijoj varësi edhe nga drogat më të forta sikurse është heroina. Dhe disa vite varësi është parë që shkaktojnë dëmet të parikthyeshme në sistemin nervor. Pra trupi tashme i merë të dëme dhe mundësia për të rikthyer përsëri në gjendjen e mëparshme është shumë e vogël. Kështu që pasojat janë shumë të rënda dhe shpesh herë të parikthyeshme. Personi mund të ndërgjegjësohet për problemin, mund të kërkojë ndihmë, mund të përpiqet të heqë dorë nga varësia, por pasojat janë aty dhe shpesh herë janë vështira shumë për të trajtuar dhe për të. Ndërkohë, doktoresha, po të flasim për marrëdhëniet seksuale dhe derivimet e problematikave të tyre, nuk kemi të njëjtën gjeografi në fshat, ishte vetëm 4% me sa më thatë pa komente se tynim në emision, apo jo, 4% më pak. Po, fshati është 4% më pak se qyteti, së paku nga studimet që janë bërë brenda Shqipërisë. Në flasë për shkollat e mesme të Tiranës, fshati rezulton 4% më pak fillimi raporteve seksuale në krahasim me qytetin. Dërsa, më nuk shkojmë pap, po mundësim për të takuar e gjenë ande këte. Me gjitha të, atere mosha e fillimit të raporteve seksuale, gjithmon ka ardhur duke ullur, vjen duke ullur, kjo si shkak dosha edhe mungesës e një informacioni që mund të ketë, apo një abuzimi është ajo që tha Ariana, që në fund të fundit prinderit nuk arin të komunikojnë me fëmit, 71% e mësuzve, tregojnë indiferent dhe nuk komunikojnë fare me nxënësit, kështu që ngelet puna ndoshta vetëm një psikologu në shkollë, i cili mund të ketë 300-400 nxënës që nuk arrin dot dhe ai të komunikojë. Në zonat rurale nuk ekziston fare. Dërsa në zonat rurale sigurisht që nuk ekziston, unë i kam parë dhe vetë, janë më të vështira. Megjithatë, di një rast konkret shumë interesant, një vajzë 14 vjeçare, kështë bërë raportin e parë seksual dhe vjen, basi kështë ca sekrecione hemoragjike më të shtuara, pas dy ditësh vjen dhe kërkon një ndim, sigurisht e afruam të gjithë, dhe me disë të tjerave, më thotë mua si thuat, i thotë, se jesa mami im, ose do shanë qikë më e ma dhe ajo, sigurisht, kërkon dhe me ndim dhe ndim. Unë kam bërë mira, po kam bërë keqë që kam bërë raportin e parë seksual. Ashtë si nën, më vrau ndërgjegja pa ju gënjërë, me vete. Po të kisha vajzën time, do dinja të komunikonja. Ndo shta nuk më kështë dodhur. S'ma thek shtu? Dhe s'kam vajzë. S'ma thek shtu para emisionet. Si në... Ta kisha vajzë, ta kisha mbytur, të. Dërsa, si... Ashtu da thash. Dërsa, si mjeke, nuk më takon dhe ti flisë një shushë. Drejta jote, i thash, që ti të veprosh si të duash me jetën të ndë. Po ka një gjë. Ajo i kishë bërë raportin e parë në një pub. Pash një djalë të ri, thash, shumë të bukur, të cilin të ndjeva një atrakcion seksual. Ju them të vërtetën, fjala atrakcion më ngeli kështu. Tash si, çfarë atrakcion, tha, më tërhoqi. Po shikoj një kështu, tash 14 vjeç të më fliste me këtë gjuhë, ishte çik shumë e përparuar, nuk e di juve merrni ndoshta më shumë me këtë pjesë, po unë ngela. Dhe momenti, i thash, mirë do të ishte që ti t'ia kishe dhuruar virgjërinë, tash, një njeriu për të cilin dhe të kishe pak ndjenjë. E gjitha të është e drejta jote, mora një tuf prezervativës, ne ishë përndajmë falas në përqëndrat e grave që janë në për maternitete, në për ambulanca, gjitha ndihë dhe i them, së pak u thash, erë të tjera mund të përdorësh i thash prezervativin me qëllim që ti të mbrohesh nga një infekcion seksualisht i transmetueshëm, apo dhe nga HIV-i. Faleminderit, tha, dhe doli, thash i koncepti tjetër, i grup moshës time, ajo që thot Kozeta që u thash do të ambys, dola edhe isha të dorësuar në fytyrë, dhe më thonë, mos, qarke, thashu, 14 vjeç më pyet i këshu, nuk dinja si ti përgjigjesha, mosha ime, brezi im, e të mershme, mirë prinderit, është koncepti përgjithshëm, dërsa, grup mosha më ere Kozeta, që farë ka tha, shumë mirë tha, të mbrojt dhe të vazhdojnë seksin e vetë, atere, u të roqa keni të drejta, shjuve do jetoni jetë të duaj. O është shumë e dimshme të mendosh që 14 vjeç, ti jetë pa informuar për këto gjëra. Këtu ka lidhje pasaj, prindri, apo jo vetëm prindrit, po edhe shkolla, edhe shoqëria. Më besoni që në studimin që ne kemi bërë,
kur thot fillimi raporteve seksuale duke u nisur nga raporti seksual i shokut apo shoqes tënde të ngushtë, rreth 68.8% ishin nisur për të bërë raportin e parë seksual vetëm se e kishin bërë shokët apo shoqet e ngushtë. Ndërsa pjesa tjetër e kishin bërë me dëshirën e tyre. Llogarisni tash se sa mund të jetë vërtetësia, megjithëse pyetësohet ne bëm anonime etj. Por që ekzistonte edhe kjo pjesë. Pra edhe pjesa e shoqërisë ka sigurisht pjesën e vet. Zysha? Është shumë e fortë dhe ajo dominon mbi individin. Ne gjatë gjithkohës jemi të ndikuar dhe ky ndikim është shumë i madh. Kur flasim për pjesën e ndikimit social mbi individin është vërtet shumë e fortë dhe nuk mund të bësh të shkëputesh prej tij, por do bësh patjetër prej tij. Është tamam si ajo që ne i themi të ndjekësh modën. Pra del diçka në modë dhe secili fillon vishet sipas asaj ngjyre të caktuar që ka dalë. Është bërë trendi tash ajo. Është trendi, por faktike psikologjia e turmës ndikon mbi individin dhe individi është gjithmonë prej tij. Është shumë e vështirë që të shkëputesh sepse je pjesë e shoqërisë dhe çdo nuk mund të bësh pa shoqërinë. Ne kuptojmë individin vjen i vetëm në jetë, por çdo gjë e mëson në marrëdhënie me të tjerët dhe ndikimi që ka individi mbi grupin, grupi mbi individin është i ndërsjellë gjatë gjithë kohës. A janë sa të ndërgjeshëm janë shtarkët grupin në të cilin edhe ju punoni për dëmet e drejtë për drejta. Pra, i heqim arsyet pse nisëm të përdorim drogë, gjitha këto, po sa të ndërgjeshëm janë nga pasojat që sill e gjitha kjo në shëndet. Pra, nëse në vitin 90 gjithë ishin të shpërndar, të shohim ç'bëj jashtë, tani të gjithë e dimë që po themi përdorimi i heroinës është një vdekje e sigurt, e gjitha këto me radhë. Dimë, nuk është se jemi të pa informuar, po duket sikur koncepti i frikës nuk dominon. Përderisa kemi numër në rritje. Unë do bëja një analogji edhe të rastit që përmendi doktoresha për atë vajzën 14 vjeçe që në një moment caktuar kjo kryeu një marrëdhënie seksuale me një person të cili nuk e njifte dhe aq më tepër e kishte marrëdhënie të parë. Edhe të pambrojtur. Këtu mund të ketë qenë një efekt i substancave psikoaktive, për shembull që quhet këto dancing clubs apo drogat e dancing. Apo droga që përdoren në për këto pubet e ndryshme, e cila janë droga që japin një farë lirshmërie dhe një farë dashurie për gjithë çdo person dhe në vëmendjen e saj çdo person është i bukur, çdo person mund të kryejë diçka. Këtu vjen edhe efekti abuzimit, që me këtë vajzë mund të kenë abuzuar duke i hedhur një sasi të caktuar droge, por nga ana tjetër edhe mungesa e informacionit. Për sa i përket pyetjes tuaj, kjo është një pasojë në këtë rast, që pasojë e saj ishte aborti, po mund të ishte akoma më keq, një infeksion seksualisht i transmetueshëm, i pashërueshëm, se për fat të mirë pjesa më e madhe janë të parandalueshëm dhe të shërueshëm, por në rastin e HIV-it për shembull, do ishte vërtet fatale. Sa të ndërgjeshëm. Aq më tepër një pjesë që kryer marrëdhënie seksuale në këtë lloj forme, i bie mos e ketë dash për herë të parë, mund të jetë shëtitës edhe në raste të tjera, edhe në fundjavë të tjera. Problemi mbetet që sa të informuar dhe sa të ndërgjeshëm. Këtu kemi edhe ne një çik gabim në pjesën e përdoruesve të drogës në edukimin e tyre. Teoria e frikës apo teoria e gogolit që e quajmë neve. Ne themi droga është e keqe, droga është dekjepruese. Kështu fillojnë leksionet tona. Në fakt droga nuk është e tillë. Droga ka efekte pozitive. Pra pse e përdor? E përdor se ti ndjen në momentet e para një efekt pozitiv. Fal, po ndryrë, nëse flasim nga ana mjekësore. Për efektet... Dekord. Ka një efekt pozitiv. Do më thënë, ne vemi në shkollë, po të themi, po marim me që kemi adoleshendë, dhe themi, droga është vdekje përruse, droga bën këtë, bën atë, dikush një adoleshendë në mëndin e vetë, që është përdorues fillestar, që sa ka filluar drogën, aji është në momentet që ne i quajmë haj, është në botën tjetër, si rezultat i efekteve pozitive, që jep droga. Filestare. O pjatet, japi një gjendje qetësie, do më thënë, aji është rehat në realitetin e vetë, stimulantët japin një gjendje që ai është në qiell, domethënë po zakonisht ata bëjnë dhe këto kombinimet. Dhe thjesht teoria jonë e frikës ata e bën që ky që na ka ardhur ne, ky gënjen. Sepse ne japim informacionin me teorinë e frikës, nuk japim informacionin bazuar mbi modelin ekologjik të ndryshimit të sjelljes. Pra, sepse siç tham, nuk lind përdorues droge, ai bëhet. Pra pse emer fillimisht çan ndodh? Për 1 milion arsye që mori drogën, që i shpjeguam më parë, ai mori dhe ndjeu efektet pozitive të drogës, një person. Ky mendon se mund të ketë sërish. Ky është imazhi i parë që ndodh në trurin e tij dhe në këtë
Në atë praktikën tonë ne e quajmë është stampuar efekti që ndjehu ditën e parë. Ditën e dytë kur përdor të njëjtën sasi droge, truri çan do herën e parë. Truri e kujton si një ngacmues natyral dhe çliron këto neurotransmetorët në sasi aq të madhe, 10 fish, 20 fish deri në 100 fish sesa një ngacmues i zakonshëm natyral, le të themi, kur kalon para një restoranti që ndjen një aromë të mirë, të shkon goja lëng. Kupton nga aroma e mirë e gjellës apo e gatimit aty. Kur përdor për herë të dytë, truri çfarë bën? Çliron sasi të caktuar neurotransmetorësh, që mund të jetë dopaminë, endorfinë, adrenalinë, po në një dozë pak më të pak, sepse ka kuptuar akoma lojën, s'ka filluar tolerancën. Personi çfarë fillon? Në këtë moment thotë, "S'u ndjeva mirë si herën e parë." Po si isha mirë në gjendjen shpirtërore ose mora mall pak apo drogë pak, apo cilësia e saj nuk ishte mirë. Dhe fillon kërkon për të arritur të njëjtin efekt të cilin nuk e arrin më kurrë në jetën e vet, efektin e parë që ka arritur. Ktu fillon ajo që ne i themi macja me miun apo toleranca. Ky rrit dozën dhe frekuencën për të arritur të njëjtin efekt që nuk e arrit, truri çliron gjithmonë e më pak e më pak e më pak neurotransmetorë sepse i duhen për të krijuar për të mbajtur organizmin në funksion, derisa ky tashmë bëhet i varur. Dhe këtu vjen ai momenti kritik që ky merr drogë tashmë jo për të ndier mirë, po për të funksionuar normal, sepse truri i tij për të çliruar atë dopaminën që duhet, ku diun, për sekretimin, për ecjen, për koordinimin, për memorien, kërkon nxitës. Kërkon nxitës dhe nuk çliron më dopamin pa marr drogën. Keni dëgjuar për shkak të kështu ju më pas prezantimin, pra pse nuk e nisni në këtë formë siç e shpjegua tani? Pse por, nisni me vdekje Afrika? Po ne që e njohim këtë problem, kështu e nisim, por sot në treg ke lloj-lloj edukatorësh që pretendojnë se e njohin problemin, që marrin në një projekt, shkojnë në përshkolla, kujtojnë se lexojnë dy gjëra apo bën një trajnim dhe kujtojnë sepse janë të gjithë farë specialistësh. Dhe informacioni shkon i gabuar. Nga ana tjetër, të rinjtë kanë edhe një gjë tjetër, sot është koha e internetit, mjafton që ti të jesh në Google, por këta nuk hyn në faqet shkencore, por hyn ato blogjet apo në ato debatet që kanë. Për shembull, është ajo që të thash, ne nuk do të punojmë me teorinë e frikës, po me teorinë e ndryshimit të sjelljes. Kjo drogë, ditën e parë, ditën e dytë, me dy seanca, të jep këto efekte pozitive, që të dalë të shqetësimi Arianës, të jep të efekt pozitiv, se është e vërtet, nuk mund të mohojmë. Të jep gjendje relaksante, të jep gjendje euforike, nuk mund të mohojmë, se i thotë, ti që je meresh me këtë punë, më thua, ndryshë, unë e provoj, e kupton që në atë moment i humbet besimin që ai mund të dëgjoj. Pra, është edhe në teoritë e ndryshimit të sjelljeve, duhet treguar realiteti dhe pastoj dëmet që lidhen me këtë realitet. Problemi është i tillë. Ktu duhet të ndryshoj puna jonë. Çdo i ri mund mos e shmangë dot përdorimin eksperimental, presioni grupit, qefi për ta bërë apo për të qenë të them on ty që kur e provuan gjithë pse mos aprovoj edhe unë në mënyrë të fshehtë. Po anë tjetër ai duhet të jetë totalisht i bindur të ketë informacionin e plot shkencor, social, shëndetësor dhe sjellor mbi pasojat që bën ky veprim. Detyra jonë është që ne nesër mos e dëgjojmë asnjë nxënës, asnjë person që thotë unë nuk kisha informacion se çfarë jepte kjo. Në 3 minutat e fundit do të flasim pikërisht për edukimin, për atë që bëhet në shkollë, për atë që bëhet në shoqëri, për atë që bëhen me njerëz që kanë pasur të njëjti problem dhe që mund të shndërrohen në trajner të personave që mund të vuajnë të njëjtat problematika sot, pa publicitet dhe rikthehemi bashkë në 30 minutat e fundit të kilometrit për sonte. Kam dy pyetje për të dyja tematikat. Njërën do ja drejtoj zonës Mimoza Keta, është një mike dhe kolege imja, që shkruan, këtu në diskutim, teorikisht po flisni shumë bukur. Në të vërtet, ora edukatës seksuale, sa herë në javë zhvillohet dhe çfarë kualifikimi, ose çfarë duhet kenë, se ju jeni specialistë e Ministrisë Arsimit, po, çfarë kualifikimi duhet kenë ata që japin këtë lëndë? Pedagogës dhe profesorës mund të quajmë, se 80% e profesorëve tanë ngelin në lëndët e formimit të tyre. Pra çfarë duhet të jetë mësues ai që jep edukatë seksuale në shkolla apo duhet të jetë doktor? Pyetje apo koment? Atëherë më po bëjmë si meqense u hapsi tematikë. Jo, pyet për kualifikimin se përderisa mësues në matematikës ngjelin klasë 75%, ajo pyet mjek apo mësues duhet të jetë ai që bën këtë lëndë në shkollë? Për mua ai duhet të jetë një pedagog i trajnuar. Nuk ka rëndësi të jetë mjek. E rëndësishme është që të jetë pedagog i trajnuar që të di të flasë dhe të diskutoj. Ajo bisedë që ne po bënim tani në studio është që ky njeri që do të bëj këto trajnime nuk ka pse të jetë mjek, por duhet të di atë çka ai normalisht të di deri në fund, atë çka do t'i përmbledhi kurikula e vet që do t'japi në mësim. Shpeshherë unë ka qelluar në ditët
e 10 dhjetori, që është dita ndërkombëtare e i vajzit, apo dhe ditë të tjera, kur kam pasur mundësi, kam shkuar në përshkolla, në përshkolla të mesme, apo dhe në përshkolla private, ku kemi folur me grupet e nxënësve, sigurisht me klasat e 8 dhe të 9, një çik më të rritur, në lidhje me infeksionet seksualisht të transmetueshme, me HIV, AIDS-in e tjerë tjerë. Më besoni që ato dëgjonin me shumë vëmendje dhe bënin pyetje të gjithë. Të njëjtën gjë nuk mund ta bënte dot mësuesja e biologjisë. Mësuesja e biologjisë e di shumë mirë biologjinë, e kupton shumë mirë çdo gjë çfarë ndodh. Problemi është që ajo duhet të jetë e trajnuar për të bërë këtë pjesë të edukatës seksuale, kështu që nuk është e thënë që të jetë mjek. Teoria me komunikimin është e vështirë, do të thënë miksimi këtyre, po. Se si tha doktoresha, ajo mund ta di lege artis biologjinë, sistemi riprodhues, format të tjera, por mënyra e komunikimit, pra është art më vete. Pra duhet për mendimin tim, duhet jetë një punonjës me background social shëndetësor. Por nga ana tjetër, nuk duhet menduar që edukimi seksual në shkollë është detyrë e mësuesit biologjisë, është një detyrë mikse. Është roli psikologut që mungon. Ledova një ditë në gazetë që është bërë një psikolog për 3500 nxënës në qytet të Mosgaboj. Roli psikologut, roli mjekut dhe roli infermierës në shkollë. Në disa shkolla nuk është për ditë. Por, nga ana tjetër, ti nuk mund të pretendosh të kesh një sistem efektiv këshillimi, kur ti nuk ke një dhomë këshillimi, qoftë për psikologun, qoftë për mjekën. Këshillimi nuk bëhet në klasë. Dhe tjetra është për ju, është për Arianën dhe për Jonidën, sociologu Gzim Tushi, i cili ndjek të program çdo javë, edhe kur është këtu edhe kur nuk është këtu, shkruan. Kozeta besoi se është nevoja për të pyetur se ç'duhet bërë për parandalimin e sëmundjeve të pasionit si droga. Kjo ka rëndësi për shoqërinë, cilat janë modelet dhe praktikat që duhen njohur? Pasioni dhe varësia janë dy gjëra të ndryshme dhe unë nuk dua të hyj në debat me profesor dhe mikun tim Gzim. Ka disa modele sot që ndiqen në botë. Pra, praktika apo shkolla nga vim neve, nga vim personalisht, është shkolla e shëndetit publik dhe që fokusohemi në zvoglimin e dëmit. Pra, duke parë historinë që drogat, siç e shpjeguam më parë, janë harxuar miliarda dollar, forca të ndryshme, shtete të ndryshme dhe numri ka ardhur në rritje dhe ka shtuar elementët keqbërës ilegal, ne koncepti jon është zvoglimi i dëmit. Pra, e pranojmë si fenomen që ndodh në shoqëri, përdorimi i drogës, abuzimi i drogës. Ne duhet të merremi me dy konceptet bazë, është zvoglimi i dëmeve të lidhura me përdorimin e drogës, ku futet informacioni, ku futet edukimi, ku futen shërbimet parandaluese, trajtuese dhe rehabilituese, por nga ana tjetër një balancë të integruar të këtyre shërbimeve. Ne nuk kemi kundra që të themi të eliminohet policia, sepse trafikimi do mbetet trafikim, do mbetet ilegal, por një balancë e integruar midis investimeve. Unë të dash një shembull që par midis në Shqipëri, që sa persona janë në burg për përdorim droge, që në fakt ata janë përsëri kontingent përdorimi të drogës, jo për shkak të sjelljes, por për shkak të nevojës shëndetësore. Dhe kjo para sikur gjysma e tyre të shkonte për zjerimin e qendrave të riabilitimit, do ishte një fitore e madhe. Sot kemi dy modele në botë, është modeli i dekriminalizimit. Shqipëria ka një ligj të ashpër. Thotë, ndalohet çdo person që kapet me një dozë të vogël për përdorimin e drogës, e cila vlerësohet se është për përdorim personal, nuk dënohet. Sa është kjo dozë e vogël? Është relative. Nuk përcaktohet. Atëherë çfarë ndodh? E ka polici me gjysmë gram heroin, le të themi. Një person që e ka në shirin për përdorim personal, blen 1 gram në mëngjes, gjysmën e bën në mëngjes dhe gjysmën ka në shtëpi në darkë. Sipas kodit penal ai është në rregull, punon si policist, bën detyrën e mirëfillt në mbrojtje të sigurisë publike. E të lonë e qonë në komisariat. Kjo dozë e këti mbasi, do bëjë 72 orë këj personi, në burë që do kaloj ato shenjat e tërejkjes, shenjat e zverdhjes, si i themi në krizat nga mosmarja e drogës, që mund kalojnë depresion, vetëvrasje, probleme nga më të ndryshmet, i shkon mjekut ligjor, i cili e vlerëson, kjo drogë është e dëmshme për organizmi, po detyrimisht gjysmë gram për një organizm normal është i dëmshëm. Atëherë në bazë të ligjit, këj person dënohet 3-5 vjet. Që do të ndodhe si kur të ishte, po të themë unë ty, insulina ilegale? Qa do bëndë një person diabetik? Do thyën të farmacit e do vrisë e do prisë për të sigurojë insulinën. Edhe këj person e merë këtë për të jetuar normal. Pra, procesi parë është dekriminalizimi. Shumë edhe të botës e kanë bërë. Përfshirë dhe Shqipërinë, tonë Greqinë edhe Kroacinë. Do të thotë, ti caktoj një dosë, le të themi, për shumë Portugalia dhe Spanja kanë dozat larta, 10 grama shash. Ne jemi në Shqipëri, jemi çik sensibël. Bëjë 2 gram, apo 1 gram heroin që dihet që ne e përcaktojmë neve, që është doza që i duhet ati për të qenë 6 orë funksional. Jete shkruajtur në. Po, përcaktojmë në kodin penal. Dhe ky person, kur kapet me këtë dozë, mbajeti, ndaloje, verifikoje,
Në qoftë se këtë e kalon këtë dozë, se mund të ketë një person thotë un kam lek, s'kam mundësi të dal për ditë të blej blen 2 gram. Dhe ti e vërteton, bëhe me gjob administrative. Punë të detyruar në komunitet, një gjob po të them kujdi un 20.000 lek apo detyrohem me zor të shkoj në një spital apo në një qendër rehabilitimi. Këtë jetë forma e dënimit. Ky është modeli dekriminalizimit. Është modeli i legalizimit. Pra legalizim do të thotë çdo kush mund të prodhoj, të shesi dhe të përdori drogë. E pranon një mentalitet e një shoqërisie jona këtë? Edhe unë e thash, e shpejt? Kjo është e shpejt, po dekriminalizimi unë përsëri bëj thirrje që duhet të ndodhë një orë më parë. Aktualisht kodi penal që kemi ne ka kosto të lartë shoqërore, humane dhe financiare. Dhe nëpërmjet këtij modeli që kemi ne apo këtij ligji në kodin penal, janë disa nën pika, edhe ne që punojmë bashkë me Unidën që punojmë me përdorësit e drogës, edhe ne jemi të rrezikuar. Sa ti thot, ndalohet një person, nëse ndalohet me mjete që lehtëson përdorimin e drogës, dënohet deri në 7 vjet. Shiringa. Unë e Jonida japim shiringa. Kjo nëse kjo unë e marr si specialiste në qendrën time ku jap shiringa për përdorësit e drogës, nëse na vjen një polic, ne dënohemi automatikisht 7 vjet, pavarësisht se kemi marrë veshjet. Dhe askush edhe vjet në parlament kur tentuam të rishikonim kodin penal, askush nuk u mor me kërkesat tona. Vetë edhe publikisht. Dhe e thashtë publikisht. Pra ka ardhur koha që Shqipëria dhe i drejtojmë për ndim zotit Tushe, si një zë i njërë në fushën e sociologjisë, të advokoj për ndryshimin e kodit penal në Shqipëri, të pakten ato pika 283-84 që pengojnë programet e shëndetit publik në luftën kundër drogës. Dy janë modelet, dekriminalizim dhe reduktimi i dëmit. Jonida, po, përveç se shtot çfarë të duash dhe si specialiste promocioni, sigurisht njerëzit që merren dhe kanë këtë fokus në shërbimin e tyre, nuk mund të shkojnë te trokasin dot der më der për të bërë propagandë pozitive. Po cilat janë, po themi mënyrat masive që e njëti model, e njëta fjalë të shkojë sa më shumë që të jetë mundur në shumë të rinj, në shumë familje kudo. Ndoshta jo der më der, po të paktën Instituti i Shëndetit Publik me programet, me projektet ose me mbështetjen e programeve apo projekteve të organizatave të ndryshme synon të shkoj tek çdo person. Si synon ta bëj këtë gjë? Pikrisht duke shkuar te sa më shumë target grupe. Synon të shkoj tek komuniteti, synon të shkoj tek prindrit, synon të shkoj tek mësuesit, tek adoleshentët, tek forcat e policisë, tek burgosurit, pra në një farë mënyre të përfshijnë të gjithë personat, të programet e parandalimit në një farë mënyre këtë gjë synojnë, dhënien e informacionit, organizimin e fushatave sensibilizuese, organizimin e fushatave edukuese, pikrisht për dhënë informacion për këtë gjëra që në një farë mënyre ti mbajnë larg sa më shumë tjetë e mundur këto targete larg problemeve të drogës, por në një farë mënyre edhe ti informojnë lidhur me atë që çka mund të ofrojnë ta persona për t'i mbështetur persone që tashmë kanë një problem të tillë. Çfarë mund t'i ofrojnë këtyre personave për që ata ta kenë më të lehtë përballjen e një problemi të tillë, apo qoftë edhe për të në një farë mënyrë për të hequr dorë nga kjo varësi, nëse i referohemi pikrisht problemeve të drogës. Kështu që ajo që ne përpiqemi të bëjmë çdo ditë është pikrisht të shkuarit dhe të arriturit tek veshët apo qoftë edhe nëpërmjet imazheve tek sytë e sa më shumë personave që në një farë mënyrë të sensibilizohen apo të informohen për atë çka është droga, çfarë shkakton, çfarë dëmesh mund të sjellë ajo tek secili. Sa i rëndësishëm është grupi multidisiplinar, se zakonisht flasim zyrtarisht vetëm për institucionet, ne për grupe multidisiplinare, flasim për institucionet e vuajtjes së dënimit, apo për specifika të veçanta. Pra, unë e di tani që nuk është detyra e mësuesit apo edukatorit, por në fund fundit edhe psikologut për ta trajtuar të gjithë familjen me fëmijë të kësaj moshe. Absolutisht nuk mund të themi që është vetëm detyra e psikologut. Siç është mjeku personal, psikologu personal i familjes. Absolutisht, ne pak më përpara e përmendëm që në shkollat tona gjendet vetëm një psikolog dhe ai shkreti bën punën në 2-3 shkolla, nuk është se punon vetëm në një shkollë dhe ka një numër të caktuar të kufizuar. Në orën e fizkulturës. Në orën e fizkulturës. Jo, ju kanë dhënë sallë për atë punë, po problemi është që është numri shumë i madh i nxënësve me të cilët ata duhet të merren dhe kjo e vështirëson punën e psikologut. Unë do them që grupet multidisiplinare është vërtet një duhet të jenë të aktivizuara që të kenë një koordinim shumë të mirë me njëri tjetrin, sepse nuk mundet psikologu sot të flasë për drogën dhe një specialist tjetër nesër të vi të flasë për sëmundje seksualisht të transmetueshme. Është mirë që kur
flitet për tematikën e drogës në këtë rast, është mirë që aty të gjendet si psikologu, si punonjës social, si mjeku specialist i asaj fushe, si mësuesi i lëndës përkatëse që i takon të merret me atë pjesë. Pra duhet të jenë që e vazhdon edhe trajnimin brenda këtij diskutimi. Po patjetër, duhet të jenë të koordinuar në grup që ajo punë të japë rezultat, sepse nëse unë sot flas për diçka e tjetri flet për diçka tjetër, sot dëgjova një gjë, nesër dëgjoj një gjë tjetër, atë që e dëgjova një ditë më përpara e kam harruar totalisht dhe nuk di nëse mora rezultat nga ky informacion që mora dhe çfarë rezultati do t'i jap vetes time për atë informacion që mora. Dhe jam e bindur që këtu tek ne është shumë e vështirë të gjesh grupe multidisiplinare që të punojnë pikërisht për këto problematika, sepse ato kanë një kosto dhe në vetvete kjo kosto nuk dihet nga duhet mlidhet, nga duhet të vi. Pra, nëse duhet të jetë financuar pikërisht nga ana shtetërore, themi, apo nga këto organizata jo fitimprurëse, por faktike duhet të ekzistojnë grupet multidisiplinare. Pra duhet kemi brenda tyre jo vetëm mjekun, por edhe policin, i cili është pjesë e ruajtjes së rendit dhe qetësisë. Dhe aq më tepër duhet të dim të zgjidhim ose të përzgjidhim një staf të caktuar, njerëz të cilët janë vërtet profesionalistë. Sepse kur marrim njerëz dhe është për të ardhur keq, sepse sot kemi shumë organizata jo qeveritare, të cilët fitojnë projekte të ndryshme në këto programe dhe bëjnë disa fushata sensibilizuese dhe i lënë aty për një moment të caktuar dhe nuk u morë vesh se çfarë u bë me atë program. Çfarë impakti, po çfarë impakti dha dhe ku është rezultati? Pra nuk është kjo puna. Puna është që të punohet dhe të merret një, si të thuash, të shikohet çfarë u arrit. Në 12 minutat e fundit, do të duhet të ndajmë bashkë eksperiencën personale që keni në mënyrën se si përgjigjen të rinjt thirrjes tuaj, komunikimit me ju. Ju thoni që punoni me shkollat e mesme, punoni me institucione të tjera siç janë Burgjet, që foli Ariani. Sa të predispozuar janë adoleshentët, doktoresha, për t'ju dëgjuar kur shkoni për të promovuar mënyrat më të mira për të mbrojtur shëndetin e tyre. Ju dëgjojnë, thonë kur bombaron, ju drejtojnë pyetje, pra si reagojnë, se shumë rëndësishme dhe kjo. Është shumë interesant dhe kjo pjesë, së paku nga eksperienca ime, nga ato që unë kam pasur vazhdimisht lidhje me këto adoleshentët, duke folur në shumicën e shkollave të Tiranës, po edhe të rrethëve, shof një gjë, pak nxënës buzqeshin, ato që duken si më çapkënë, thonë, a, që po nga të regon kjo, dërsa, sikur si dim në këto, sikur si dim në këto, dërsa pjesa tjetër e nxënësve janë vërtet që dëgjojnë dhe vërtet që pyesin. Është shumë e habitshme, nuk e di nëse ju ka rënë në sy dhe juve, Ariana, që përgjithsisht ato drejtojnë dhe pyesin pa ndrojtje. Pyesin pa ndrojtje. Më kujtohet përpara shumë vitesh në Divjak, në një nga gjimnazet e Divjakës, bëj një bisedë të kësaj natyre. Ishin shumë të mbyllur, të ndrydhur dhe më dërgonin pyetje me letra. Me letra nëpërmjet letrave të shkruara dhe thoshin përgjigjuni se tash, nëse nuk dini të nuk doni të flisni kështu, shkruani. Më shkruani dhe më erdhën letra. Nga më të ndryshmet, asnjëri nuk dilte që të fliste, ndërsa shoh një ndryshim këto kohët e fundit. Tashmë pyesin dhe kjo është, domethënë, fal gjithë punës që bën gjithë stafi pedagogjik, gjithë pedagogët, mësuesit, të gjithë psikologët që janë, mjekët në përshkolla, infermierët, çdo njeri që punon me këtë brez, më bën përshtypje sepse tashmë ato pyesin pa droje. Pyesin dhe drejtohen për problemet e tyre. Ndërsa pjesa tjetër e spitalit, ndoshta dhe vetë ambienti ku unë punoj, të bën që ti vetë shumë herë ato tërhiqen, ka ndroj që të vinë dhe të bisedojnë me ty, por që nga mënyra se si ti ofron kariken, që nga mënyra se si ti e shef, që nga mënyra se si ti e trajton, që nga mënyra se si unë bëj prezantimin tim, që nga mënyra se si a krijoj ambientin aty afër, mundohem që në përmjet atyre të gjej jo vetëm së mundjen që ato kanë, po sigurisht të informohem ndoshta edhe për numrin e partnerve që është mjaft e rëndësishme. Arjan, përveç komunikimit drejt për drejt, ju keni shfrytzuar sigurisht për mirë edhe përvojën e personave që kanë patur histori të ngjashme dhe me thënë të drejtën, duket sikur është më tërheqëse, bëhesh më atraktiv kur përballë ke një person i cili po rrëfen jetën e vetë personale, përvojën e vetë personale. Në strategjinë e punës tonë, është ai njeriu, ai ideali apo ajo vajza që thotë po, unë e kam provuar, ka qenë shumë mirë në fillim, po unë ngjeca më vonë.
Shiko, këtu njërët e aspekti i dëgjimit, ka shë mënyrës e si ti e jep informacionin, atë që tha dhe Ariana që ekipet multidisciplinare, ne na mungon kultura e këshillimit, kultura e grupeve të edukatorve bashkëmoshatar, sepse janë ata vetë, apo personat që sa dëgjojnë njëri tjetëri nuk na dëgjojnë, ose do na dëgjojnë një ditë ne do ikim, pra ato dhe grupet e vetë ndihmës. Grupet e vetë ndihmës janë grupe që krijohen, që dalin nga situata apo nga grupe në risk, të cilët zgjedhin liderët e tyre, të cilët janë ata që udhëheqin komunitetin, për shembull, të përdorësit të drogës, drejt sjelljeve më të shëndetshme. Në strategjinë e punës tonë, sepse duke punuar me përdorësit të drogës është shumë e vështirë në radhë parë për t'i arritur. Ose sepse ata injektojnë në zona të shkëputura, në zona të abandonuara dhe mbi të gjitha nuk të qasin, nuk të afrojnë kollaj për të marrë shërbimin. Sepse të identifikojnë me një policë, me një kujdiun antidrog, me një person që ti, kujdiun me një gazetar që do t'i filmosh. Për të thyrë këtë barierë dhe për të lehtësuar punën tonë, ne kemi zgjedhur shërbimin në teren apo shërbimin outreach që quhet. Punonjësit outreach apo punonjësit e terenit tek ne janë përdorues aktual të drogës ose ish përdorues të drogës, të cilët nga ne trajnohen për çështje të rëndësishme në lidhje me mbrojtjen e shëndetit, me reduktimin e dëmit, me dhënien e informacionit, me dhënien e mesazheve të ndryshëm, trajnohen dhe këta shërbejnë si urë lidhëse për ne për të arritur komunitetin. Dhe ne punojmë, pra sillim specialistin, por nga ana tjetër kemi punonjësin outreach që është roli model, pra nga grupimi i tyre që këta shikojnë kanë një shembull pozitiv që po, edhe ky person jon, edhe pse është përdorues aktual si puna jon, pra nuk e ka lënë sjelljen, se në rastin më të mirë do ishte që të kishte një person që e ka lënë sjelljen aktuale që në rastin që flasun është përdorimi të drogës, por dhe një person aktualisht përdorues droge, ka disa modele që ne i quajmë dil nga rrethi apo break the cycle, që ky person shërben si rol pozitiv, që edhe pse është përdorues aktual, është i shëndetshëm, pra nuk është infektuar me HIV, me hepatit B, me hepatit C, nuk ka infeksione të dukshme kutane apo infeksione të tjera, dhe mbi të gjitha është ajo që pavarësisht sjelljes ka, është i punësuar. Pra është ai që quhet punonjësi shëndetësor komunitar, që te ne këto terma janë zhdukur, më parë kanë qenë ajo infermierja e fshatit që nuk ishte infermiere me 4 vjet shkollë, po ishte me 9 muaj kurs, por ama detyrimet ndaj shërbimeve shëndetësore ndaj komunitetit i bënte. Ky ka qenë modeli jon, edhe në shkolla kur shkojmë, ne tentojmë të marrim persona nga komuniteti që t'japin shumën real dhe personal të tyre. Ajo që ne vërim në shkolla një gjë është që nxënësit na dëgjojnë, por ajo që kemi parë nga mësuesit është që tentojnë për të mos pasur shumë rrëmuj të sillin nxënësit më të mirë në këto takime. Se ky nuk bën zhurmë, ky mëson, ky bën pyetje. Kur ai mund të jetë nxënësi ka informacion dhe nuk është shumë i përfshirë në sjelljet me risk. Dhe personi që është vërtet gati vulnerabël në këtë drejtim, ngel jashtë. Ariane dhe kolegët e ti nuk janë kontrolli drejtorisë arsimore, ku te ky kontrolli duhet patjetër të çojmë nxënësit më të mirë dhe më të sjellshëm. Përkundrazi, duhet ai kontingjenti tjetër të dëgjojë më shumë. Thot, ato se solla sa i pi duhan, ai bën zhurmë. Nuk kupton, në çdo shkollë kanë nxënës dhe ai që mëson nuk mund të themi që është i rrezikuar. Ai është i rrezikuar njësoj se ai personi i themi problematik në procesin mësimor. Por kjo ndarje e mësuesve për të sjellur më të mirë, për t'i bërë qefin doktoreshës mos ta mërzisin. Po themi që erdhi për ato 45 minuta dhe për të treguar që ne jemi shkollë e mirë që prandaj thash nuk është drejtoria e shumore. Atëherë përdoren këto mjetet masive të komunikimit, sepse ne e dimë se ti nuk mund të shmangësh dot. Këtë problemi përdorim mjetet masive të komunikimit, siç është mass media, broshurat e ndryshme informative apo ditët e ndryshme, por nga ana tjetër është ajo që quhet përdorimi i rrjetit social që ne kemi. Domethënë në grupet e rrezikuara në komunitet mbas ditës ne dërgojmë persona gjithmonë. Kjo në varësi edhe të financave, dërgojmë persona të cilët bëjnë të mundur kapjen atyre liderëve të vegjël të grupit social. Në këtë rast ne bëjmë me persona që kryejnë seks me meshkuj, dërgojmë një person në zonat ku personat homoseksual mblidhen, një person nga grupi i tyre që ka një respekt ndaj grupit të vet dhe shpërndan kondomat në ato që ne quajmë cruising area. Jonida, çfarë dështosh? Jam 2 minutat e tua të fundit. Po, ajo që desha të them unë është pikërisht që gjithë e dim që teknologjia ka bërë që adoleshentët sot kanë shumë informacion. Facebooku, interneti, ata dinë se çfarë dinë të kërkojnë, dinë të marrin informacion. Po të duan të kërkojnë, dinë të kërkojnë. Kaq, kjo është e rëndësishme. Dhe për ne, ajo që vëm theksin në është pikërisht të gjejmë mënyrën se si t'ia japim informacionin, sepse ata kanë informacion. Duhet gjetur mënyra, për ne është e rëndësishme që të gjendet mënyra e duhur për t'ia dhënë informacionin,
pa tjetër që edhe persona që dita japin këtë informacion në mënyrë sa më profesionale, që të ka ta të njallë sa më shumë interes dhe tjenë sa më të... Këta persona tjenë sa më të besushëm dhe sa më interesant që adoleshentët ti dëgjojnë edhe në një farë mënyrë ti ta marrin ato informacion dhe në një farë mënyrë ti ngel sa më shumë që ta kenë si ndihmë. Ti mbesi. Zyshariana, janë 2 minuta tuaja të fundit. Ndoshta do doja që ne edhe ta kuptonim një 15 vjeçar, një 16 vjeçar, një 17 vjeçar, dhe të mos kishim ato që bëjmë zakonisht, ato metodat e ndëshkimit. Kur them metodat e ndëshkimit, prindet e përdorin metodat e ndëshkimit kur ndeshim me një sjellje jo të mirë të fëmijëve të tyre. A është duke menduar që ndëshkojmë apo jo? Lind pyetja. Faktike mirë është edhe të ndëshkojmë. Nuk duhen vetëm lëvdatat. Lëvdatat shërbejnë për treguar sa i mirë është në të vërtetë. Por ndonjëherë përkëdhelim jashtë masa me lëvdatat të tepërta. Kështu që ndëshkimi është forma, duhet të them, jo një nga format e cila i jep rezultat, por një ndëshkim i cili është i aplikueshëm, që fëmia të arritë kuptoj pse nuk duhet ta bëj dhe pse është i nevojshëm ky ndëshkim, por që t'i japi dhe rezultat si ndëshkim, sepse ne mund gjejmë ndëshkime që tani po bën gabim dhe unë ja tregoj babait kur të vi në orën 10 të darkës nga puna, deri në 10 të darkës fëmin e ka zënë gjumi dhe ndëshkimi është harruar. Është një ndëshkim i cili nuk është aplikuar dhe fëmia nuk e ka kuptuar çfarë lloj ndëshkimi është dhe pse duhet të ndëshkojë për këtë sjellje. Ndërkohë që mund gjejmë ndëshkime shumë të mira, ndërpresim një aktivitet për ta kuptuar që nuk duhet ta përsëris më, por kur vim tek rastet fenomeni drogës, sëmundjes seksualisht të transmetueshme, duhet të gjejmë ndëshkime të cilat na lejojnë që ai të kuptojë që ne po e bëjmë për të mirën e tij. Pra po marrim një masë mbrojtëse që të ketë një rezultat më mbrapa, por nuk mund të marrim ndëshkime të thuash ta godasim, ta mbyll në shtëpi, ta mbyll në shtëpi, po, ndëshkimin fizik, të heq nga grupi social në cilin ti bën pjesë, pra janë disa elemente të cilët një adoleshenti ne nuk mundet kurse si t'ia bëjmë, sepse është mosha në të cilën ne nuk komandojmë. Unë ju falenderoj shumë që keni qenë këtu. Unë ju thashë një orë gjysmë kalon shumë shpejt. Jam e kënaqur që kemi diskutuar për këtë tematikë. Donjëherë na kujton që edhe kur jemi më të rritur se sa adoleshent, kemi të tjerë afër nesh që duhet të ndihmojmë, qoftë edhe me përvojat dhe me shkëmbimet që kemi nga njëri tjetri. Ju falenderoj shumë. Faleminderit Dr. Shmoza, faleminderit Arjan, faleminderit Zyshariana, faleminderit Jonida. Këtë program do ta ndiqni të ritransmetuar përsëri nesër. Jam e bindur që prindet janë ata që kanë qenë më të fokusuar sot, në një farë mënyrë kanë marrë disa informacione më shumë edhe për mënyrën se si duhet sillen me fëmijët e tyre. Faleminderit kolegëve në regji për suportin e tyre teknik. Uroj të gjithëve një natë të mirë edhe shikim të këndshëm të programeve në vazhdim.